në deklaratën e tij dhënë pas takimit në Bruxelles e konfirmoi se zotri Kurti ka insistuar në nënshkrim, por ai nuk ka qenë i gatshëm të vendosë nënshkrim në çka do që nuk e definon se kur themelohet asociacioni komunave me shumicë serbe dhe nuk e vendosi prioritet këtë asociacion, ky ka qenë deklarimi i tij. Në anën tjetër kryeministri Kurti rreth kësaj teme është shprehur se ai ka qenë i gatshëm për nënshkrim, pra nuk e ka përdorur termin insistim, por ka thënë se ka qenë i gatshëm për nënshkrim, që nuk do të ishte hera e parë që kryeministri i Kosovës dhe i Serbisë vendosin nënshkrimin në të njëjtin dokument, duke dashur kështu që edhe politikisht kushtimisht po them të mbrohet në rast se do të kishte kritika në Prishtinë për këtë punë. Madje e përmendi edhe një rast kur në takime rajonale edhe ai edhe Ana Brnabić, kryeministri e Serbisë në këtë rast, kanë vendosur nënshkrime në të njëjtin dokument. Pra, kryeministri Kurti ka qenë i gatshëm të nënshkruaj dhe presidenti Vučić ka qenë ai i cili është tërhequr nga kjo gjë. Kjo tashmë dihet dhe nëse kërkohet fajtor pse s'ka nënshkrim, atëherë ai është Vučić. Por ajo që duhet thënë është që në deklaratën e Borelit, siç e thënë hyrje, definohet që palët nuk kanë më arsye, nuk kanë më vërejtje në përmbajtjen e propozimit evropian. Kjo i bie që ata janë pajtuar për atë që në këtë propozim shkruan, edhe ndonë se në shkrim nuk ka, në shkrimi mungon për shkak se palët duhet që në takimet e ardhshme, e kjo i bie brenda muajt e ardhshme, base jo më largë, të pajtohen edhe për implementimin, për zbatimin e pikave të cilat i përfshin propozimi evropian, edhe pikërisht plani i zbatimit e këtyre pikave do tjetë aneks i këti dokumenti 19 pikë shmos gabova që ulshu para një ore në publik, edhe në momentin që pajtohen edhe për zbatimin e këtyre pikave edhe për zbatimin e tyre, më pas pritet që të ketë një sekretariat, një trup të veçantë, një organizëm të BE-s që do të merret me mbikëqyrjen e zbatimit, atëherë dokumenti do të mund të jetë nënshkruar edhe do të fitojë edhe peshë tjetër, megjithëse prej sot palët janë pajtuar edhe ky quhet tashmë dokument për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Edhe bilosh dokumenti për shtegun ose rrugën, udhën, path drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kjo është edhe emërtimi zyrtar në webfaqen e shërbimit të jashtëm të Bashkimit Evropian. Edhe Borrell po ashtu deklaroi që kjo që ndodhi sot, gjithsesi ky pajtim për përmbajtje të dokumentit e vendos në trajektore të re dialogun në ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Lartë i pame dhe deklaratat pas takimit edhe nga presidenti Serb Aleksandar Vučić dhe kryeministri Albin Kurti në një speciale të cilën ju e udhëhoqë drejt për drejt nga Bruxelles dhe pame që insistimi i Aleksandar Vučićit kësaj here si çdo herë tjetër ka qenë për marrëveshjen në asociacionit të komuna me shumicë serbe. Në anën tjetër, Albin Kurti nuk u përgjigj rreth kësaj pyetje pavarësisht që non-stop kishte insistime nga gazetarët nga ju dhe gazetarët që jeni në Bruxelles. A është ndoshta kjo edhe pika kyçe me që sot Serbia nuk është deklaruar e gatshme për nënshkrim pasi që e keni thënë edhe ju vetë në asnjërën prej këtyre pikave që tashmë i ka me dhonë nuk specifikohet askon asociacioni me komunat me shumicë serbe. Paj, fond të drejtën ma shumë ka qenë një sistemi i gazetarëve e tjerë që të marrin do një qëndrim politik të kryeministrit Kurti nëse e ka ndru qasjen ose mendimin për asociacionin, për shkak se e thash në lajmërimet e maheshme, asociacioni nuk është pjesë, nuk është në këtë 10-19 pikshin e marrëveshjes për të cilin sot Kurti dhe Vučić janë pajtuar. Por në pikën 10 thuhet që të gjitha marrëveshjet e nënshkruara më herët në kuadër të dialogut
vazhdojnë të jenë të vlefshme dhe duhet të zbatohen. Madje pikrisht në këtë pikën 10, thuhet që do të themelohet një komision i përbashkët ato që i thash komision.